Bile në maj, shoqëria eme ka bo operacionin e parë te vllau Tramushit, që dëshmorit, komit, sa që i ka rënë granata. Edhe ka bo operacionin në dhomë, që e ka bo këto, i ka bo në forcë, që shisha në dhomë tyne e ka bo, që e ka përmendorën, thash, para Shkëlzenit. Të Shkëlzenit. Deri që është formu spitali në. Ora kemi pru Abdul Krasniqi, Baran dash me shku me kerr, Karozaja me po Abduli prej Prishtine, për arsye se ka qenë Llapushnik, ka qenë ndarë në rrugë, s'kemi mujtë me shku, edhe e formu. Na kemi qu barat, bazë kërkesave, mjekë lokal kanë qenë aty, deri në radhët e në dhe që krye lufta. Atë ka ra me operu gjatë luftës, doktor? Jo, nuk ka ra, unë, jo, jo, më rrejt, nuk mune me më rrejt, s'ka thonë pa vërteta, unë ma tepër, kam pas ambulanca ime ka qenë në Pejë, këta që i kanë pu rasët, kanë qenë Sokolesha, Angelina Krasniqi, Drita, Vera, ka qenë mësi hin hak Amerikës, e Krasniqi, Lumja, Tunia Krasniqi, kohë, cilat na i bajshin. Na i bajshin pacientat që ishin të lëndum, na i bishin, nëse ish për rëntgen e bojshin të shemi, dhe me sa dek, nëse ish për qepje, unë i kom kry aty.